Epopeja e kthimit të shqiptarëve nga kampi famkeqi Al-Hol duket se ka mbritur në kapitullin e fundit. Fëmijët dhe gratë që ndodheshin prej më shumë se 7 vitesh në Siri janë tërhequr nga shteti shqiptar dhe në një kohë të shkurtër pritet riadhësimi i tyre. A dy CNN që një vit më parë zbuloi vendodhjen e tyre në një investigim të jashtëzakonshëm në zonën më të rrezikshme të luftës në lindjen e mesme, sjell dëshmi të tjera edhe më tronditëse. Përpjekjet e qeverisë për tërheqjen e shqiptarëve nga kampi kanë marrë një drejtim pozitiv, por orët e fundit mësohet se një pjesë të burgosurave nuk kanë pranuar të largohen nga Al-Hol, duke u fshehur kërkimeve. Unë nuk kthehem, unë nuk do të kthehem, nuk do të iki. Veç pa marrën me zërt atëherë, pa ma nuk do të vi me durte mi atje në Shqipëri. Operacioni forcave të antiterrorit ka kaluar përmes transferimit të familjeve nga kampi Al-Hol drejt kampit Rojh, ku siguria për jetën e tyre është më e lartë. Krahas kësaj, në këtë kamp janë të gjithë të identifikuar dhe këtu nisin edhe procedurat për riadhësim. Mes të transferuarve për në kampin Rojh janë Endri Dumani, Brunilda Kocollari, Entela Vladi, Rushdie Balliu, Lavdie Kaca, Klotilda Zani, Revajet Fidani nga Gostivari, së bashku me të gjithë fëmijët e tyre. Në investigimin e gazetarit Jul Kasapi një vit më parë në Siri, u mësua që fëmijët dhe gratë shqiptare qëndronin të bashkuara në një pjesë të kampit dhe kjo ishte një indicie shumë e mirë edhe për operacionin e shtetit shqiptar për riadhësimin e tyre. Referuar këtyre të dhënave që janë raportuar her pasere në A2 CNN në kontaktet me kampin, në atë zonë ishin rreth 80 persona, shumica e të cilve fëmijë.